informim, në qartësim, cili regjistrohet, çfarë dokumentet regjistrimit duhet, pse kjo periudhë të regjistrimit është preferuar dhe është caktuar e kështu me radhë. Asnjëri nga argumentet cilët demokracia e re i prezanton në opinion nuk janë bindëse. E para, periudha e regjistrimit. Periudha e regjistrimit është periudhë që është zgjedhur nga 1 prilli deri më 15 prill dhe është periudhë e cila preferohet nga Eurostati si institucion kompetent evropian dhe periudhë në të cilën gjitha vendet e rajonit do të bëjnë regjistrim. Pra do të bëjë Kosova, Shqipëria, Serbia, Malizi, Bosnia dhe ndoshta edhe vendet tjera, duke inkuadruar këtu edhe Maqedoni. Është periudhë me të cilën konsiderohet që regjistruesi do të ketë qasje më të mirë deri tek ata të cilët duhet t'i regjistrojë. Pra deri tek qytetarët e Republikës Maqedonisë. Është periudhë në të cilën nuk ka pushime vjetore, nuk ka pushime për nxënësit, nuk ka pushime për studentët. Është periudhë në të cilën ende nuk kanë filluar punët pranverore. Është periudhë në të cilën konsiderohet që banorët, qytetarët, gjenden nëpër shtëpitë të tyre dhe regjistruesi më kollaj mund të arrijë deri tek ata. Është periudhë në të cilën e cila preferohet nga komuniteti ndërkombëtar dhe ne këtë e kemi pranuar si të tillë. Rreth asaj që aludohet tek qytetarët tanë që jetojnë në Perëndim ose që punojnë jashtë vendit. Ajo është shqetësimi më i madh i demokracisë së re, nëse unë mund ta kuptoj. Si do regjistrohen ata njerëz? Ai ka qenë edhe shqetësimi joni dhe ne kemi bukfalisht, nëse lexoni ligjin e vitit 2001, e njëjta dispozitë është si në vitin 2001 edhe më tani. Nëse në atë kohë nuk ka pasur probleme të kësaj natyre, nuk do ketë as sot, sepse ligji garanton që çdo antar madhor i familjes i regjistron edhe antarët tjerë që në momentin e regjistrimit nuk gjenden tek shtëpia. E kam thënë disa herë, do e përsëris edhe këtu. Nuk bëhet fjalë vetëm për ata që punojnë jashtë vendit, sepse në momentin e regjistrimit as unë, as ti ose dikush tjetër nuk do të jetë ndoshta tek shtëpia kur do të regjistrohet, por do e regjistroj antari madhor. Këtë ligj e garanton me dokumentin e cilin e posedon, letër njoftim, pasaport, certifikat lindje e kështu me radhë, mos i përmendit gjitha. Do të thonë do të regjistrohen. Unë nuk e di me çfarë backgroundi vjen zotri Selmani. Mirëpo unë jam vi për shkencave eksakte. Në shkencat eksakte 2 + 2 bëjnë 4. Pa marrë parasysh, do e bësh në nëntor të vitit 2002 apo do e bësh në prill të vitit 2011 regjistrimin. Nëse ishte kjo dilema, pse atëherë PDSH-ja për cilës del edhe zoti Selmani pranojnë vitin 2002 të bëhet në nëntor regjistrimi, u përjashtuan shqiptarët për regjistrimin në atë kohë? Jo. Përkundrazi, u regjistruan ata që kishin mundësi të regjistrohen. Unë prandaj bëj apele edhe tek shqiptarët, edhe tek subjektet politike. Këta apele kemi bërë prej ditës kur e kemi miratuar ligjin qeveri. Të krijojmë një unitet brenda shqiptar, me qëllim që çdo qytetari, çdo shqiptar të mund të regjistrohet pa marrë parasysh se ku gjendet në momentin e regjistrimit. Jo rastësisht është caktuar periudha 2 javore, sepse do duhet qytetarët të sensibilizohen që për brenda 2 jave do të mund të regjistrohen. Të jenë regjistruesi të përgjithshëm në radhë të parë, mos shiqojnë çështjet materiale, por të insistojnë 2 herë, 3 herë, 4 herë shkojnë deri tek familja për të regjistruar. Do të thonë, ne këtë periudhë duhet ta shfrytëzojmë për informim, për konsolidim, që të jemi në terren, të njoftojmë qytetarët se cilat janë obligimet dhe detyrat e tyre. Mos krijojmë muti. Nuk i ndihmohet procesit me deklarata për qëllime politike dhe përfitime politike, nuk i ndihmohet procesit as me protesta, as me bojkot. Mirë, jo është duke krijuar huti demokracia e re me çështjen e regjistrimit për përfitime politike? Abdulleqim Ademi flet me argumentet e VMRO DPMNE-s. Jo, unë nuk jam advokat i VMRO-s. Dëgjova, flet me argumentet e VMRO DPMNE-s. E para, e dyta, përgjigjum drejt për drejt. Si do të regjistrohen familjet të cilët punojnë në gurbet edhe i kanë shtëpitë e mbyllura. Dhe kur do të shkon regjistruesi të parin ose të 15 prill, do të trokat të dera. Nuk do t'i gjejë në shtëpi dhe nuk do të ketë kush t'ia çelë derën. Do t'ia lane një letër që t'i thote se duhet t'i paraqitet qendrës rajonale për regjistrim. Por dikush jeton në Amerikë, punon në Amerikë, në Gjermani, në Zvicër ose në Itali. Atë letër do t'a gjejë në korrik kur të vije në pushime, në darsma ose në fejes. Si do t'i regjistrojmë ato familje me këtë ligj që e propozoni? E para. E dyta,
nenin 6. Shkruni se nuk do të mund të përfshihen në regjistrimin në numrin e përgjithshëm populata e cila më tepër se 1 vjet jeton dhe punon jashtë Republikës së Maqedonisë. Tregom se si atëherë ku e shpikën situatën se ata që punojnë jashtë do të mund të regjistrohen. Tregom aket dhe tregom ti je i Shemshovës. Unë jam i Shishovës. Kryetari jot është i Zajazit. Dhe këtë ne jetojmë që këtu sillemi verës. Kur janë shqiptarët më shumë? Janë prill ose janë në Korrik? Kur është Tollovia në Trojet shqiptare? Në prill ose në Korrik? Dhe mos përdor vokabularin e rekomandimeve. Atë sa i di ti standardet, unë pak më mirë i di standardet. Dhe ne kreti pranojmë standardet, por të lutem, në qoftë se duhet të vendosim me standardet të cilët shumë qartë përfaqësuesi i Eurostatit tha se ato standarde përkasin me praktikat më të mira të Europës, se në Gjermani nuk janë në gurbet ndonjë vend tjetër njerëzit. Në Gjermani në prill nuk shkojnë pushim. Mirë po, nuk shkojnë edhe në gurbet. Në Maqedoni 30-40% të popullatës i ke në gurbet. Një dibër e tërë është vetëm në rrethinën e New Yorkut. Tregom si këta familje do të regjistrohen. Dhe tregom pse, çka ju pengon juve? Tregom drejt, hap të zi, tregom mu, tregoj opinionit. Çka ju pengon juve që fundi fundit të mbahet regjistrimi në Korrik, kur ne do të regjistrojemi atë sa jemi? Qofse duhet të zgjedh Imer Selmani, Demokracia e Re, mes standardeve që i propozon Eurostati, ne kemi pas, unë kam pas takim me Eurostatin. Po nëse duhet zgjedh me standardeve dhe të mbrojmë interesin kombëtar, se kjo nuk është çështje e Imer Selmanit, nuk është çështje e Abdulhakim Ademit, kjo është çështje e një populli. 10 vite tarsh me këto numra që i kemi, unë do të përcaktohem për të mbrojtur interesin e popullit shqiptar. A do të arsyetoj edhe para Eurostatit se pse këto fakte, këto amandamente dhe pse ne këngulim kaq fort që të jetë në Korrik regjistrimi dhe të zgjat jo 15 ditë por 1 muaj. Rreth asaj pse në nenin 6. E thash edhe më herët, baza ka qenë ligji i vitit 2001 që është bërë regjistrimin në nëntor të vitit 2002. E i njëjti formulim. Asnjë presje nuk është ndryshuar. Asnjë presje nuk është ndryshuar rreth kësaj. Bile në disa dispozita ligji është edhe më i avancuar, mirë po ta lëm atë. Çdo qytetar i Republikës Maqedonisë regjistrohet. Këtu ndonjëherë tregom se si do të regjistrohet. Do të regjistrohet, ne këtë e garantojmë. Si? Nuk ka nevojë. Tregom me ligj. Ne marrim për obligim si institucione, si subjekt politik fundit, ne do të informojmë të gjithë qytetarët në mënyrën se si do të regjistrohen. Ne e garantojmë këtë me ligj, sepse ligji e garanton. Tregoma nenin një antar i familjes. Abdulhaqim. Antar i familjes është shënuar. Antar i familjes madhor do t'i regjistrojë. Zoti Selmani flet në situata kur shtëpitë shqiptare janë të mbyllura. Dhe për momentin nuk janë këtu. Unë nuk e di për vete si gazetar se sa është numri aty shqiptarë që i kanë shtëpitë e mbyllura. Mirë po, si në raste të tilla do të veprohet mbas këtij ligji? Ai është e pyetje, unë sa e kuptova. Manipulohet me ato shifra, tani unë nuk do të sa janë të sakta. Ai ke Shemshov 60 shtëpi të mbyllura? A janë në Velesh 700 shtëpi të mbyllura? Nuk janë aq. A janë Zajaz gjysmët e shtëpive të mbyllura? Shqiptarët janë të lidhur me familjet e tyre. Pse nuk angazhohemi ne si subjekte politike dhe t'u themi, nëse ai që eventualisht nuk ka ndonjë antar të familjes, lirisht mund të vinë në një vikend dhe të regjistrohet dhe ne këtë mund ta organizojmë. Për çefin e Abdulhaqim Ademit, dikush prej Amerikës duhet të vijë se Abdulhaqim Ademi u paska koordinuar me Nikola Gruevskin.